Tani po e prodhojmë makinën prej as dhe në zhë, monokokë i joni, motorë i joni, fenda tona, trup i joni, drita dhe gjithë në to. Kam e qenë njona prej top 5 kërë ma të shpejta në botë, edhe ma të lejta në botë, 1 m 100. Me ullët se një Lamborghini Revuelta është. Him tregët hypermarket, him kërët hypermakina, edhe ato nuk ja, ato sillën makina prej, kjo sillën prej 1.288.000, deri 1.700.000. Jemi edhe në bisedë me shtetin, me bo pistën më të madhe në Europë, të gara. Përshëndetje. Si je? Mirë, faleminderit. Si kaloni? Mirë. Vjen mirë. Faleminderit. Ju kemi prej? Unë jam i Kosovës. I Kosovës. Po jetoj këtu edhe në Gjermani. Këtu edhe në Gjermani. Edhe kanë janë në Torino, në Itali. Edhe në Torino. Po, po. Pas ke destinacion shumë vende. Po. Po, në fakt që shtim përqendrim këtu. Përqendrim këtu. E çka mirësh? Makina. Me makina? Po. Çka? Ma konkretisht me makina? Që 2 vjet e sipër, jam konë koncentru me prodhu një makinë shqiptare, për një shasi që ka egzistuar, në ko vetë si teqë, tani po e prodhu një makinën prej as dhe në zhë, monokokë i joni, motorë i joni, fenda tona, trupë i joni, drita të gjithë në tona, prej as dhe në zhë makinë është i joni. Më 25 senare kemi në prezentimin botërorë në Torino, në orat 18:30, dhe ato tani shpallëm edhe ja tregojmë botës se nuk kemi vetëm njerëz perfekt, dimi bo gjona të mira, po dimi bo edhe gjona shumë, shumë të bukura. Kemi shumë talente. Shumë talente. Që është ndodhi kjo inspirimi jotë për makinë me punu, me prodhu një makinë që nuk është shumë e letë? Inspirimi ka qenë dhe për baba e stima në fund, se baba im ko ka punu më aret në Sloveni, e vike në Kosovë vetëm me në pa neve, ose vetëm me në vizitu mërë në mama e në time, ma ka pas prodhu një makinë me pedales, që thuhet me rrota plastikës në atë kohë ka pas. Tani unë faktikisht ka hyrë më shumë dëshirë edhe për makinën se po vajmë thej që për me qinë ty në gjoma duke me qinë makinë për me flajtë. Tani kom shtri, kom pas prej 5-6 ditë gjithë durë në vajë. Po tani babajnë ka pas qef që unë e latë atë temë, i kam gjithë durë të pastër të si teknikë i dhamëve, e kam përfundu shkollën si master teknikë i dhamëve dhe implantologi. Stomatolog? Stomatolog. Po, ma apetë këmë ndikë që unë ka pas shumë u zote. A shkru zote? Këtë dëshirë që ti për makina kje? Po, po. Edhe përfundaj atë tim, ta është shpresojmë që dalim punë si që kam qef unë, si që kim qef na. Edhe me 25 senar e prezentojmë makinën, kjo është lajme. Ekskluzive? Ekskluzive. Në historitë jetës? Po, po. Edhe Retëvenis të nishë din, klanë Kosovë din, kush dënë marë vjen, me Retëvenis të nishën, e këmë spiku dhe ata klanë Kosovë një, këni qenë, këni dhe faqë që të dini, me 25 senarë, që fësë këni dëshirë marë, këni thu. Gjëse si do të mëndomi? Me në orët 18, ato prezentuat makinë më një botërore, janë na makina para porositora, edhe vinë koleksionista, vinë investorë, vinë njerës të interesantë shumë. A ma është shumë ekskluzive, nuk është prezentim botëror, premja, po nuk është, jemi afërsi 100 veta, a shumë njerës selektuar. Njerës selektuar. Tregona, ma gjëndësisht, makina, qëfar do të ketë makina, ajo makinë, qëfar do të jetë kështu? Për gjithë ata që se kanë pa, që janë shumë kurios me pa. Është një hypercar, jemi kategori hypercar, ka me qenë njona për top 5 kërë ma të shpejta në botë, edhe ma të lejta në botë, 1250 kila, për 650 kuaj fuqin, 950 kuaj fuqin, 1000 e kusur, mund të afrohemi. Makina ka afërsisht 2000 kila downforce në këj trupin vetë, ka rota para 20-21 mrapa, është shumë makinë e bukur, është një 90 e pak e gjanë, për 4 e 8 e gjatë, edhe qëtë e naltë, naltë është 1100. Në shumë e ullët, ma ullët 1 m 100. Ma e ullët se një Lamborghini Revuelta është. 100 mm ma e ullët se një Lamborghini Revuelta është. Aqë e ullët. A më të regoni për gjithë ndjekët që janë shumë kurios me ditë, sa të të kushton kjo makinë? Gjeshmim të të nga? Këqme ma mërmen e banë kërënore dhe Kosovën, se nda është në him tregë të hypermarket, him kjerë të hypermakina, edhe ato nuk ja, ato sillën makina prej, kjo sillën prej 1.288.000,
8.000 deri 1.700.000. Në varë çfarë krijt lindi dëshiron, si e dëshiron si koçaf lindi me bo combo, ngjyra specs. A më ndonjë që kjo çmim do të jetë maramenc i kushtueshëm për njerëz? Për ata që i dojnë makinat jo, se nuk o që mjullet, se është makina full i carbon fiber, është komplet carbon. Sa ko ju morë kjo juve me punu për këtë makinë? Faktësisht zotri, kjo projekt ka qenë prej 2016-ës, po në 2020-ën e kanë marë lajmi motornish.com që më të përdhu një makinë, po e kanë marë do renders që e kanë qenë për një makinë në bazë qëteqët. Tani unë jam dyturuar edhe me të vërtet, tani e kam investuar edhe në atë temë. Se për me përdu një makinë sikur kjo, vetëm research and development është 6.8 milion euro. Kështu që akon ti për kosë të madhe në atë kohë për mua, e tani jam himë një standard supercars, po tani ma ka dhe zoti mu afru me në njerë shumë taftë, që e ka kuptuar botën time, kanë investu në botën time, se nuk ka vetëm që kom pas fitim, po edhe humbje shumë 2020 në shkoku i Covidit. Edhe qaja pak mi ka ullë mu standardet e kontaktet mija, mi ka humbur ko shumë, edhe ma në fondje dollëm të një, përboj makinën që kom dosht më bo prej fillimit, jo ato që nuk kom dosht, e kjo makinë kam e bo si cilë privu krenar, si qëllimi... Me të bo prejtim? Jemi edhe në bisit me shtetin, me bo pistën matë madhen në Europë, dgarav, ju Nürburgring, ju ne kam e qenë ma madhja në Kosovë, dhe qëllimi ma e madhja jemi ma në fund është me kryo dhe një shkollë publike, ku është së qëllë shqiptar që marrë klinë kërë në zaj makina, shkomë një shkollë publike që është publike jo private, e mund të studion design makines, në design ingjenerijës. Ndërëm, shumë suksese. Shumë falënderit. Kanë si që përse dhëmë dhe që njëherit ekskluzive nga tërgove. Shumë falënderit.